Sot, Lutu Përmes Fjalës me David Plat. Isaia 30, vargu 18. Prandaj Zoti do të pres për t'ju dhënë hir, pastaj ai do të lartësohet, sepse pati mëshirë për ju, sepse Zoti është një perëndi drejtësisë. Lumë të gjithë ata që kanë shpresë tek ai. Lejojini këto fjalë të zënë rrëj në zemrën tuaj tani. Zoti për të cilin po flasim, Perëndia e universit, mbreti sovran mbi të gjithë krijimin, me fjalë të tjera, ai gjen gëzim duke derdhur mbi ju hirin e tij. Ai pret me padurim dhe lartëson veten për t'ju treguar juve mëshirë. Perëndia është idenjë për të gjithë lavdinë në univers. Në gjithçka që bën, lartëson veten, sepse veç ai është idenjë për lavdi. E bukura e Isaias kapitulli 30, vargu 18, është që Perëndia lartëson veten. Perëndia e lartëson veten duke derdhur mëshirë në jetën tuaj. Unë nuk e di çfarë po ndodh në jetën tuaj tani, por shpresoj që të inkurajoheni me faktin që Perëndia e universit pret të jetë i hirshëm me ju dhe që dëshiron të lartësoj veten duke treguar mëshirë ndaj jush. Unë dua thjesht që të mendoni për nevojën tuaj për mëshirën e Perëndisë sot. Mendoni për nevojën tuaj për hirin e ti në të gjitha fushat e jetës suaj, dhe kuptoni që ai është bujar me hirin e ti. Ai është bujar me mëshirën e ti dhe dëshiron që ta lartësoj veten, duke ju dhënë të gjithë hirin dhe mëshirën që keni nevojë, ndërsa shihni atë dhe dorën e ti vepruese. Ne kemi nevojë për mëshirën tënde dhe hirin tënd, Perëndi. Ne jemi të prirur për të mëkatuar. Perëndi, ne jemi të dobët në shumë mënyra dhe ti e lartëson veten duke qenë forca në dobësinë tonë, duke falur mëkatin tonë, duke na ndihmuar që të mposhtim mëkatin. Ne të lavdërojmë për hirin dhe mëshirën tënde. Ne të lavdërojmë që ti zgjodhe të lartësosh veten duke derdhur hir dhe mëshirë në ne. Ndaj ne ndalemi për pak çaste tani në fillim të ditës sonë, ose kurdo që të jetë, ndalemi dhe reflektojmë për nevojën që kemi për mëshirën tënde. Ne mendojmë për mënyra specifike se si tani kemi nevojë për hirin tënd. Edhe ndërsa lutemi, unë thjesht ju inkurajoj që të rrefeni. Perëndi, kam nevojë për hirin tënd që të më falësh për këtë. Kam nevojë për hirin tënd që të më ndihmosh në këtë mënyrë. Kam nevojë për mëshirën tënde në këtë situatë. Thjesht mendoni për nevojën tuaj specifike për mëshirën dhe hirin e ti tani në lutje. Në dritën e asaj nevoje në jetën tonë, Perëndi, ne shohim nga ti dhe të lavdërojmë për premtimin tënd, për të treguar mëshirën ndaj nesh, për premtimin tënd për të qenë i hirshëm me ne. Në hirin dhe mëshirën tënde, ne e gjejmë veten në lutje duke të dhënë ty lavdi. Në emrin e Jezusit lutemi. Amen.